Ndërkaq më pas do të kemi edhe deklarimet për media. Po marrim një hap vendimtar drejt jetësimit të ëndrrëson kolektive e ambicies son të patjetërsueshme. Ne jemi sot së bashku për të sjell vendin ton një hap më afër bashkimit evropian, duke kontribuar po kështu që edhe bashkimi evropian të afrohet një hap më afër jetësimit të projektit të Evropës së tërë, të lirë e në paqe. Prandaj ne meritojmë të bëhemi vend kandidat dhe të afilojmë rrugëtimin të drejt hapjes të negociatave për antarësim të plot në bashkimin evropian, një fazë që synojmë të arrim në një kohë sa më të shpejt të mundshme. Marrja e statusit kandidat ka peshë konsiderueshme dhe me të drejt konsiderohet si vula e par e miratimit të perspektivës evropiane. Sot përbëjmë hapin e parë drejt antarësimit në organizatën më të madhe të paqes dhe prosperitetit në Evropë, Bashkimin Evropian. Aplikimin për antarësim në Bashkimin Evropian të nënshkruar sot nga krerët e institucioneve të Republikës sonë, do t'ja dorëzojmë presidencës çeke të Këshillit Bashkimit Evropian në Pragë. Është ky një moment historik për vendin tonë që synon hapjen e një kapitulli të ri për shtetin dhe për shoqërinë tonë. Progresi do të varet nga përkushtimi ynë për reforma të thella dhe transformuese, të cilat e avancojnë demokracinë, e forcojnë sundimin e ligjit dhe zhvillojnë ekonominë tonë. Ju falenderojmë këtë ceremoni dhe ju falenderojmë për praninë tuaj.